Autostrada Arben Gjaferi konsiderohet si një ndër projektet më të mëdha jo vetëm në vendin tonë, por në gjithë rajonin. Autostrada ka gjatësi prej 65.5 km dhe përbëhet prej 13 urave duke përfshirë turën më të gjatë në rajon, me gjatësi 5.7 km dhe lartësi 83 metra. Autostrada është lëshuar për qarkullim me 29 maj të vitit 2019, ndërsa i ka kushtuar buxhetit të Kosovës mbi 600 milion euro. Autostrada Arben Gjafiri e konsideruar si një nga projektet më të mëdha të pas luftës në vend, e cila është lëshuar për qarkullim muaj më herët, nga disa qytetarë nuk vlerësohet ashtu si që është proklamuar nga autoritetet shtetërore, pasi si pas tyre nuk i plotëson kushtet nëse krahasohet me autostradat evropiane. Kjo është arsye që të shfrytëzohet rruga e vjetër. Unë me lajtë që nuk është të rejni përstaqëm, zakonisht na nuk e përdurim shperë se edhe është në alësi e modhe dhe me këthej sa shumë nuk më është me shfizu që që sa duhet në të banë. Këshu më mi përshkrim për rrugën e vjetër. A të stradën e shfizojnë a dherë diku? Unë për vetin tema loj qaqë jo, së më karami e me shfizu qaqë. Nuk është bashkë dhe përstasë më dikun, së do mësë ajo ura në tona ka ramon, këto është kogja përpjedze, është atje. Nuk është bashkë dhe përstasë. Por qytetarë të tjerë kanë fjalë të mira për këtë projekt infrastrukturor, duke thënë se autostrada ua ka lehtësuar qarkullimin në drejtim të Maqedonisë. Shumë mirë, shumë shpejt po vijnë, shumë mirë është. Por gjysë orë gati erdha për Prishtinës. Zëvendës ministri në detyrë infrastrukturës Recep Kadriu pohon se qytetarët e kanë mirë pritur për fundimin e autostradës Arben Gjaferi dhe se po e shfrytëzojnë maksimalisht atë. Autostrada Arben Gjaferi me lëshumë para disa muajve dhe realisht ja kemi dalë që të përfundon këtë vitë, sepse kemi pas disa shqetësime gjatë rrugës, mirë po në mënyrën matë mirë të mundshme ne lëshumë në përdorim dhe qytetarët po shfrytëzojnë maksimalisht, sepse gjithë qarkullimi të alfesh përndodhë në për autostradën Arben Gjaferi dhe kushtet të cilat i plëson kjo autostradë janë kushtet më të mira me standarde evropiane. Një tjetër projekt madhor që është komentuar gjatë 2019-ës ishte ndërtimi autostradës së Dugagjinit. Zëvendës ministri Kadriu i bëri thirrje qeverisë së re që ta vazhdojë realizimin e këtij projekti. Kemë zëra se qeveria arshme nuk do të investojë në autostradën e Dugagjinit, mirë po është gabimi jashtëzakonisht i madh nëse i mohohet e drejta 650.000 qytetarëve të atij rajoni që mos të kenë autostradën. Kërkoj nga qeveria arshme, nga qeveria Kurti që autostradën e Dugagjinit mos të largon nga planifikimi, por të fillon realizimin e kësaj autostradës, sepse është jashtëzakonisht e nevojshme për këta qytetarë. Nga ana tjetër, eksperti i komunikacionit Visar Bagjuku tha se Kosova më tepër se sa për autostrada ka nevojë të investojë në rrugë tjera. Investimet në autostrada janë faza fundit e investimeve pas përfundimit investimeve lokale apo jetës përditshme shtetarëve që ballafaqohen, pastaj kalohet në nivele më të larta në ndërlidhje me rajonin apo edhe me korridoret të rëndësishme ndërkombëtare. Në këtë aspekt Kosova sigurisht ka bërë një kapërcim të hapave. Ne kemi autostradë me shku shumë shpejt në Shqipëri, shumë shpejt në Maqedoni, po na vonohemi shumë për me dalë prej qendrës qytetit ose me orën qendrë qytetit, se rrugë nuk janë të rregulluara. Ne kemi shumë hapësina për gjatë autostradave ku mund ta parkosh mjetin, shirit emergjence, qasje në për zona rekreative, po nuk kemi vend parkim për nevojat elementare të levizjeve ditore. Kosova ka realizuar dy projekte kapitale në infrastrukturën rrugore, autostradën Ibrahim Rugova në drejtim të Shqipërisë dhe ato Arben Gjaferi që lidhë Kosovën me Maqedoninë.